Brëm me një organizim brillant në mjediset e shoqërisë kulta artistike, Agimi është organizuar promovimi i librit të autorës Zenepe Luka, kryetare e fondacionit Nermin Vlora Falaski. Me këtë rast të prezentuan edhe Tinka Kurti, zëvendës presidente një herit nderi kombit, po kështu edhe artistja Margarita Gjepa, tani më me titullin e lartë nderi kombit. Dëshira Subashi ish zëvendës kryetare e KQZ-s nga Tirana, Silvana Braqe prezentuesi në televizionet shqiptare, Çamile Paja, Rolanda Limani nga Vjena e Austrisë, Mereme Lubani gazetare dhe redaktore nga Berlini Gjermanisë dhe shumë gra të Prizrenit si deputetja Drita Milaku, drejtoresha shkollës, mësuese, profesoresha të nderuara, si dhe shumë poet të këtij qyteti. Për librin kanë folur edhe dy artistet tani më me titullin më të lartë kombi nderit Margarita Gjepa e Tinka Kurti. Kur Kosova u dënë dhe erdi në Shqipëri, ka e të mëri shkumë se jam atë këtë kërënarit më atë madhe, e në të djeli të bukur, të mrekullushëm Kosova, që nuk ishë mujtë me ikë me shku dikun, sepse thot një shpreje, me hynë Kosovë duhet viza, e di viza kanë genë shkrumet, me dalë thot duhet fatë. Edhe shofë dhe vajzat të në Tiranë se që janë lesh, po lakë mohen pak, mas aty dhe djenve, edhe i thot në shqeqin Skënderbeje, unë të pashë të thashë të dua. E ti me ato sy të bukur, më tha, tjetër rrugë e qikë më pretë mua. Në sheshën s'ke ndërmejër dhe prep të thëmë të dua, po t'i kishe ikur. E unë e vetëmua në të shërsh bosh, kjava me sa fëqi që kisha, o karvane, i thune ati djallin me cujnë të bukur së unë prape dua. Në sheshën s'ke ndërmejër dhe thëmë të dua, se ti do t'vi që venë jo nuk ka ku fi, ti shumë shpejt do t'njofish, se cujnë të bukur i kam edhe unë që ti. Gratona kam punuar në arë, në fush, në treturne. Po apsira e demokracisë, plurën tjera të bukra për gra tona, të mrekullushme, me të mamësura, të papërtura, të sakrificës. Dhe është e vërtet që në këta apsir, gra tona duhe po merë vëndin e caktuar, vëndin e duhe, ku e meriton. Atë sot e kemi jo vetëm artiste, sportiste, poete, e kemi drejtoreshe, e kemi deputete, bravo i qoftë Kosovës që e bëri presidente një grua. Bravo! Edhe një e zanete, do t'i mire ona shumë shpejt këtë bëhet presidente një grua. Se me vërdejt kemi gratë të manqura. Ke për thonë bukur, sepse Shqiponja, si të a fluturon me një gra? Duhet të dy gra. Pra, kjo gra u tjetër është forsa e gruas, në dimesa e gruas, no. Kurse vetë autorja e librit, Zenepe Luka ka falendruar organizatorin dhe donatorin e këti takimi, Liman Aslani, duke i dhuruar me këtë rast edhe një dhurat personale. Kemi bërë kuvëndin e 7. Ne për zene kemi bërë një konferencë shkencore me shumë dinte me rastin qingjetorit pavarësis. Dhe vërtet është prekse që gratë e Prizrenit, gratë intelektuale të Prizrenit, kanë qenë jo vetëm të pranishme, jo vetëm gjithmonë mes nesh, po edhe shumë iniciatore, shumë të interesuara për problemet e gruas. Edhe ne ndjehemi shumë mirë, sigurisht, Prizreni është një qytet historik që pa tjetër i takon të jetë kështu, dhe vërtet ndjehemi jashtë zakonisht mirë. Unë kam kënaqësinë të prezentoj zonjat që kanë ardhur sot, si përfaqësuese të Fondacionit Nermin Vlora Falaski, këtu mes jush ishim në Prishtinë, promovuam librin, vëm një takim me presidentin Taçi, dhe tani kënaqësi kryetari dhe një falënderim të veçantë për zonjën Zenepe që është munduar, ka humbtuar, ka kërkuar, është një punë disa vjeçare për ta pasuruar në të libër, që besoj është një vlerë dhe do të ishte kënaqësi ta ndanim së bashku, të ishte edhe ftuar tuaj në libër. Promovimi i mbrëmshëm ishte një skenë e bukur artistike që ndërroi qytetin e Prizrenit.